Do të shojmë tani se si është situata në Durrës, për të kuptuar nëse kanë përfunduar radhët apo vazhdon akoma të ketë dyndje në dyert edhe në sportelet e bashkisë së Durrësit. Leonida Musaj është korrespondenti ynë në Durrës, me cilin ne do të lidhemi tani për të kuptuar çfarë duket që ka akoma radhë të gjata, apo jo Leonida? Më dëgjon? Leonida, të përshëndes, siç shihet nga pamjet që përcjellim aktualisht në ekranin tonë, që prej orëve të mbrëmjes së djeshme vazhdojnë të jenë rradhë të gjata këtu për në sportelet e bashkisë së Durrësit, të cilat presin me qindra qytetarë për të riaplikuar për objektet e shëmbra nga tërmeti i datës 26 nëntor i vitit të kaluar. Ka që prej mbrëmjes së djeshme po mbushen afro 24 orë tashmë që qindra qytetarë po qëndrojnë në rradhë të gjata këtu për të pritur mundësin për të aplikuar për objektet në mënyrë që të marrin dëm shpërblimin e tyre. Situata tashmë duket edhe nga pamjet që është pak më e tensionuar, le të themi. Pritjes së aplikantëve të dëmtimeve nga tërmeti i 26 nëntorit ka qenë plotë për plotë, por tashmë situata duket më ndryshe pasi një pjesë e mirë e qytetarëve kanë arritur që të aplikojnë përgjatë orëve të paraditës së sotme dhe mesditës, ndërkohë që vazhdon të jetë një situatë vërtet problematike, themi problematike për faktin që nuk po respektohet distancimi social dhe akti normativ që ka të bëjë me COVID-19. Leonida, pse pamjet që përcjellim aktualisht vazhdon të ketë ndëndje? Më dëgjon, arrin të më dëgjosh? Po, Jonida. Dua të di pse kanë lënë këta qytetarë të paktën, me sa ke komunikuar ti pikërisht për afatin e fundit, këtë aplikim për verifikimin e dëmeve të tërmetit, edhe çfarë njoftimi apo çfarë justifikimi zyrtar ka nga Bashkia e Durrësit për këtë organizim? Pse ata nuk e kanë organizuar ndryshe në mënyrë që të mos ketë përplasje? Pikë së pari, njëherë duhet të sqarojmë që kjo është hera e tretë që rihapet aplikimi për banesat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Fillimisht u hap një fash prej afro 30 ditësh në muajin shkurt deri në muajin mars për të gjithë banorët të cilët kishin humbur shtëpitë e tyre ose kishin psuar dëmtime tek objektet tek njësitë e banimit, duhet të aplikonin për të dëmshpërblyer. Një pjesë e mirë e qytetarëve, Jonidan, nuk mendoni se qeveria do t'i dëmshpërblente, pra nuk ishin besim dhe nuk u drejtuan fare tek sportelet e aplikimit. Një pjesë e mirë e tyre aplikuan, ndërsa një pjesë ngeli pa aplikuar. Personat të cilët ngelen pa aplikuar në procesin e parë, pra në aplikimet e para, u krijua një mundësi tjetër dhe Ministria e Rindërtimit hapi riaplikimin e dytë që ishte për 3 ditë, zjati 3 ditë. U përpoqën të gjithë qytetarët pati një fluks atëherë, pa duke marrë parasysh fakti që pjesa që aplikoi në muajin shkurt u dëmshpërblyen. Atëherë menduan qytetarët se kjo nisëm ishte vërtet, ata mund të merrnin dëmshpërblim nga dëmtimet e tërmetit. E kuptoj. Një pjesë e mirë e qytetarëve nuk arritën as në procesin e dytë të rihapjes së aplikimit, dhe ngjelen shumë qytetarë të cilët nuk arritën të aplikonin për vetë rradhët e gjata që u krijuan në muajin tetor, dhe ngjelen një pjesë e mirë, ngjelen të kuptoj.